kanë për vizit, thuaj se çdo ditë në të njëjtin vend. Edhe pse ka afro 10 vite që shoku i tij Falum Veshësella ka rënë heroikisht, Fatmir Fetau ka zgjidhur që bashkë me banorët e fshatit të kujtojnë gjithmonë në një mënyrë shumë të veçantë. Vullnetarisht, të gjithë banorët kanë bashkuar forcat që në hyrje të fshatit të ruftë i ri të duket morali i tij. Kam qenë shok me Fatlumin, me luftëtorin e lirisë. Fatlumi ka rënë me 10 maj 2015 në betejën e Kumanovës, siç e dini. Edhe për nder që ka qenë në 3 lufta, ne fshati kemi organizuar dhe kemi vendosur moralin. Na me Fatlumin jemi rrit, kemi qenë shok të pandashëm pe femirisë. Domthonë kemi qenë në shkollë bashkë, kemi qenë në një klasë. Edhe mas shkollës kemi qenë shok të pandashëm thuaj se të njëtën tonë, për deri sa kemi qenë. Dhe Fatlumi ka qenë një patriot i madh, edhe gjithë familja ti. Më dhe Fatlumi si 17 vjeqar, me vlohën e vetë, është ju ka bashkuar radhëve të uqibës. Edhe mas nej, Fatlumi ka qenë edhe në luftën e Preshev me dvejs për janëvës, dhe me thonë në uqë për me bë, ma ndej në uqë kë në Macedoni, dhe tas fundi në luftën e në betejën e Kumanovës, ro heroikisht si një trim shumë i madhë. Kët moral që e kemi vendosë këtu, e kemi vizatu, ka qenë një arsimtar Beg Korpuzi, i njoftun me emrin e tij Picasso, dhe kemi vendosë duke falendëruar këshien këtu, sepse Fatlumi ka qenë ideal i dashur për gjithë fshatin, edhe me iniciativën e vet këshijut, këtu që ka liruar shpijen, E kemi vendosë me bo këtë morali këtu për Fatlumin. Dhe më thonë, kemi vendosë me bo, në kanë dimu gjithë shëshria, gjithë fshati, të gjithë në kanë përkro, edhe e kemi vendosë këtë morali. Fatmiri momentet me shokun e ti i kujton çdo ditë dhe thotë se shëshria që kam pasur ka qenë shembull për të gjithë. Me Fatlumin një më konë shumë i lethë. Kemi qenë 3 shokë të është, dhe një shokë tjetër, dhe më dhëmë tash jemi 2, me Fatlumin kemi qenë me një klasë. Në shkollën e mes me Fatlumi ka qenë në Itali. Mas ne i prej Italijës është të këthynë Kosovë. Më dhëmë, për gjithë herë në ka përcjellë dejtë e shkolla, në ka pritë dhe sa kemi mbaruar mësimin edhe jemi bo bashkë. Kemi qenë shumë të lidhur me zveti. E menaj që kemi qenë shambull për krejt shëqëri tjera se si duhet me qenë një shëqëri. Unë vazhdoj me pas raporte jashtë zakonisht mira, me vlaznin e Fatlumit, me nonën e Fatlumit, me Fatlumin e vëgël, edhe me familjen e Fatlumit jemi shumë të lidhur. Fatmiri shpreson që të rinë të kryojnë sa më shumë shoqëri të sinqerta, sikurse ajo që kishte me Fatlumin dikur.